Vllai juaj ka thënë që un kam mbajtur shumë kurriz, kosto nga baltosja e tjerë, ju gjithashtu. Duke qenë pjesë e tij, akuzat të rënda vijnë edhe drejt jush, për shembull. Unë mendoja që ti tani që do vish program, mund të vish për shembull me Bitcoin në xhep, sepse me çfarë të kanë lidhur me Bitcoin, me call center, me gjëra, me gjëra që domethënë që do unë kam të dëgjuar nga gazetat. Domethënë në këtë lloj realiteti kur ti fole për ndeshmëri, atëherë si është politika në këtë rast? Për ato që ti merr dhe për ato që pretendon se je ose është? Jo, për sulmet mediatike, unë e para punës dhe me thonë, kryoj një loj... Barjere, për arsye sepse e di që sulmet në vetë vetës kanë bëjnë me mua, kanë të bëjnë me tim vla. Okay. Edhe aji ka zgjedhur të bëjnë me tim vla. Pra ti e kolaterali... Unë jam thjesht një personazh që sulmohem, më shtypush i bjen pragu si dëgjoj dera, dëgjojnë shumë gjëra të tjera. Po mirë, bankë shumë prisë? Kam bajt gjithmonë një profil të ullës, sepse kam thënë që s'kan të bëjnë dhe s'kan lidhje me mua, kupto? Okej. Është ajo pjesa ku... Pra ti e goditja poshtë brezit, po thua? Që ti... Që shkon për atë? Dhe më thënë, pa diskutim që aji merë goditje vazhdimisht edhe shumë më tepër se sa këto që të reflektohen nga unë, po themi. Por është ajo pjesa e tymnajës dhe zhurmës që, dhe më thënë, duhet vi nga të gjitha krahët. Këto janë pa... Dhe më thënë, është ajo pjesa e... Kur thash këtë, jetojmë në një epokë ku informacioni shpërndahet shumë shpejt edhe nga burime shumë të ndryshme, sigurisht interneti është një e mirë e madhe e njerëzimit, në qëse njëri të shpërë, a i sa që është edhe një burim apo një gojë edhe për të paditurit, edhe për ignorantët, edhe për keqdashit. Shqë që, dhe më thënë, unë